Në të gjithë territorin e Malit të Zi, këtë javë janë realizuar provimet të gjysmë maturantëve dhe maturantëve. Provimet janë zhvilluar nga lënda gjuhës amtare, nga matematika dhe lënda zgjedhëse dhe janë realizuar me sukses, deklaron Arben Lunji, drejtori shkollës fillore Marshall Tito. 117 ka qenë numri, sa është numri i këtij viti pra i nxënësve të klasëve të nënta. Rezultatet priten i gjatë javës tjetër. Na veç kanë filluar, domethënë komisioni për notim, veç ka fillu të kryej punën e vetë. Pra çdo ditë punojmë dhe besojmë nga në fillim pra të javës arshme do të jenë edhe rezultatet. Amanda Zeynelaga, test administratore, është kënaqur me përgatitjen e nxënësve dhe përkushtimin e tyre dhe shpjegon që testet punohen në mbikëqyrjen e rrept të mësimdhënësve. Mund të them se çdo gjë ka vijur në rregull, pasi që si vjet ishte pak më ndryshe, dhe me tha duhet të bëhej dezinfekcionimi i duarve, atëherë ishte detyrueshme mbajtja maskave, por çdo gjë ishte në rregull, edhe fëmijët të kanë pranuar dhe me tha pa pikë problemit edhe të gjithë kanë ardhur të përgatitur. Nxënësit janë të kënaqur me dijen e arritur gjërmë tani dhe për televizionin Teuta deklarojnë se testet nuk ishin edhe aq të vështira se sa i kanë menduar. Këta 3 ditë derisa kam qenë këto mi ba këta testime, nuk kam pritë që janë kështo kaq leta sa kanë dalë. Kena ushtru balë derisa kanë qenë edhe këta ka pjesa online, në kanë napë edhe me mësu online gjatë përmes televizës, në kanë një mund shumë në mënyra që kanë mujtë me pas, edhe kështu derisa kena mëritë këto në shkollë mi ba, kena pa që tane janë dhe tyre që i kena mësu, në kena pas shumë nuk kena vështirësu mi punu ata, edhe kena dalë të kena qënë ma te përse sa kena me lu. Këta 3 ditë kena pas testimet republikane, edhe kanë shku shumë mirë dhe rritash, sot kena testin e fundit nga gjuha angleze, edhe jena da shumë të kena qënë dhe rritash. Dhe tyra të s'kena pritë se kajnë me qena asë leta, për shumë mirë ka kalu dhe rritash. Nga data 18 maj ka filluar aplikimi regjistrimit të nxënësve fillestar. Këtë vit në klasë të parë do të regjistrohen fëmijët të cilët deri në fund të vitit kalendarik 2020 mbushin 6 vjet. Përveç aplikimit online për regjistrimin e nxënësve nevojitet edhe certifikata e lindjes, vërtetimi nga mjeku i fëmijës dhe vërtetimi nga psikologu nga shtëpia shëndetit. Ato prind të cilët nuk kanë mundësi që të bëjnë aplikimin online, sigurisht ne do të i dalim në ndihmë dhe ne do t'i ndihmojmë që ta plotësojnë formularin online. Për si mjetë vlen të përmendet, pra si çdo vit, trendi i shkollës tonë vazhdon pra të jetë në trend rritja e numrit nxënësve, pra që regjistrojnë tek ne. Ne e kena fillu pothuaj edhe fushatën kampanjën për regjistrimin e nxënësve, kemi kontaktu pothuaj të gjithë prindërit, i kena kontaktu ma në të posës, pa i kena që lejmërimin për regjistrimin, dhe postu i kena lejmërua dhe i kena njës udhëzimin si të kryin procesin e aplikimit online. Postu dhe në përmet rjetëve sociale, e kena pa një manual apo një udhëzues si duhet të kryet kjo. Ka rezultu me sukses dhe tani regjistrimi, pra për këto ditë që vësh ka filluar, i ka te i kaluar parashikimet tona. Për të arritur suksese në mësim, nxënësit e kanë të nevojshme t'i ofrohen kushtet bashkohore. Kabinetet e pajisura me mjetet e duhura arsimore, biblioteka me një fond të lakmueshëm librash, salla e rikonstruktuar dhe adaptuar për sportet bashkohore, oborri i gjerë dhe i përshtatur për mësimin në natyrë si dhe shumë aktivitete mësimore dhe aktivitete të lira janë pjesa asaj se çka ofron shkolla fillore Marshall Tito.